Dje në ftesë në pesme, bjetasulon ishte eftuar Kleoniki Delijorgji, e cila foli për herë të parë për videon e publikuar nga palestra, teksa tregonte se i kishin ardhur menstruacionet. Mua më erdhën papritur periodat në palestër. Në një moment nuk po e bëja tamam atë stërvitjen time. Kishin kaluar shumë instruktor meshkuj që më kishin parë dhe nuk më kishin thënë që ushtrimi zbëhej siç po e bëja unë. Erdhi një instruktor e femër dhe më tha se si duhej bër. Gjatë gjithë asaj kohe kishin patur sikletë të më flisnin se isha me perioda, meqense ishte puna kështu. I kërkova të më bënte një video për ta nxjerrë tek Instagrami im dhe për t'u bërë thirrje të gjitha vajzave që të mos kenë turp fare nëse u vin periodat. Është diçka biologjike dhe për më tepër është një gjë e shenjtë që simbolizon një fuqi shumë të madhe të femrës, që është krijimi, shpjegoi Kleoniki. Përpos kësaj, ajo gjithashtu sqaroi se prej kohësh aplikon maska me gjakun e ciklit menstrual, pasi ecën me instinkte dhe dëshiron të krijojë një lidhje të ngushtë me menstruacionet e saj. E ç'mund të themi, ka edhe kështu.